Përshëndetje të ndëruar shikues, një aksident i rënë trafiku ka ndodhur në fshatin në Dubrav të Suarekës. Si pasojë aksidentit, kanë humbur jetën dy persona, si dhe kanë mbetur të lënduar dy fëmijë. Fëmijët janë jashtë rrezikut për jetën. Lajmin e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës. Ka ndodhur një aksident ndërmjet dy veturave, njëra me tabela të Kosovës, tjetra me tabela të Francës. Dy persona kanë ndëruar jetë, ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Viktimat janë njëri mashkull dhe tjetra femër, mosha 37 dhe 38 vjeç. Në aksident janë lënduar edhe dy fëmijë, por ata janë jashtë rrezikut për jetën, tha policia. Vetëm në 24 orët e fundit, policia ka shqiptuar 1855 tiketa në komunikacion. Gjatë kësaj periudhe kohore, policia ka konfirmuar se ka ndodhur 87 aksidente në trafik, prej tyre një përfundoi me fatalitet. 31 aksidente përfunduan me të lënduar, kurse 55 pa të lënduar. Policia vazhdimisht po bën apel për kujdes në komunikacion. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Presidenti Hashim Thaçi ritheksoi se në asnjë rrethon nuk do të ketë ndarje të Kosovës dhe se me asnjë çmim nga askush nuk do të mund të imponohet realizimi i aspiratës serbe për ndarje. Por presidenti nuk e përjashtoi korrigjimin e kufive, duke përfshirë luginën e Preshevës. Kreu i shtetit Hashim Thaçi garanton se ndarja e Kosovës nuk do të mund të imponohet nga askush, ndërsa shton se kërkesa e luginës së Preshevës për bashkim me Kosovën mund të realizohet me marrëveshje të dyanshme në kuadër të korrigjimit të kufirit. Në asnjë rrethon, me asnjë çmim nga askush nuk do të mund të imponohet realizimi aspiratës serbe për ndarje të Kosovës, ndërsa në kuadër të korrigjimit vlerësoj se është shumë e realizueshme, është e pranueshme nga ana e jon, kërkesa e institucionalizuar e liderëve të luginës së Preshevës për bashkangjitje me Kosovën, nëse ka marrëveshje ose ka pajtueshmëri të dyanshme, askush nuk do të mund dhe nuk do të del kundër një marrëveshje të vullnetit të mirë të palëve të përfshira në dialog. Në këtë rast Kosovë dhe Serbisë, pra as bashkimi Evropian, as NATO dhe as shtetet e bashkuara të Amerikës. Pra, ritheksoj, në asnjë rrethon nuk do të ketë ndarje, korrigjim të kufive mund të ketë duke përfshirë luginën e Preshevës. Presidenti Hashim Thaçi paralajmëron demarkimin e kufirit mes Kosovës dhe Serbisë. Se përket korrigjimit të kufive, ritheksoj, është realitet, kemi rreth dikun 400 km kufi në mes të Kosovës dhe Serbisë që duhet t'i vejmë, sepse ne duhet t'a përmbyllëm shtetë formimin apo konsolidimin e shtetit tonë dhe pa verin e vijave kufitare, në fakt ende nuk është përmbyllur ai proces me Serbinë. Për këtë arsye, do të diskutohet për demarkacionin, do të diskutohet për korrigjimin e kufive dhe në kuadër të korrigjimit e kufive. Thaçi shpreson se nga fundi i muajit gusht dhe fillimi i shtatorit do të ketë një dinamizim të dialogut Kosovë-Serbi. Ndaj deklaratës së sotme të presidentit Thaçi, reagoi deputeti alternativës Ilir Deda. Tha se Thaçi e di shumë mirë që as Medvegja, as Bujanovci dhe as Preshevë nuk do të bashkohen me Kosovën. Është duke manipuluar me ndjenjat e shqiptarve në luginë për si që shpre Aksham Pazaret që dëshiron t'i bëj në emër të Kosovës. Nëse nuk e ndalojmë t'i realizoj, do t'a shkatroj në Republikën e Kosovës, ka shkruar Deda në Facebook. Partia Socialdemokrate ka kërkuar që Kuvendi i Kosovës t'i ndërpres pushimet dhe t'i kthehet punës në këtë situatë kur, siç thekson, po flitet për ndarjet Kosovës dhe shkëmbimet territoresh. Po ashtu kjo parti ka kërkuar që rezoluta që ka propozuar për dialogun të votohet sa më parë. Subjekti politik opozitar PSD u ka bërthirje partive të tjera politike, veçanarisht atyre opozitare, që t'i kthehen kuvendit për të mbikëqyrur dialogun me Serbinë. Kryetari i Partisë Socialdemokrate Shpend Ameti është prehur i habitur se si kuvendi ka shkuar në pushim, kur si pas ti po flitet për skenar të rrezikshëm për ndarje dhe për shkëmbime territoresh. Ne me na shkojnë në një pushim, në një fazë tepër të rëndësishme për Republikën e Kosovës, kur po thuaj se të gjitha shtetet botërore po flasim për zgjidhje të mundshme
të këti dialogu me, kisha me thonë, skenaret të rezikshme për Republikën e Kosovës, ku flitet edhe për ndarje, ku flitet edhe për shkëmbime teritorësh, për deri sa ku vendi Republikës e Kosovës shkon pushim. Kreu i PSD-s ka folur edhe për rezolutën që është në fuqi për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Si pas kësaj rezolute, udhëhec i këti procesit dialogut është qeveria, dhe ata këtë drejt apo këtë autorizim nuk mund të heqen, edhe pse kryeministri mund të shprehë dëshira se a dënë me shku, a s'dënë me shku në këto negociata, por është dhe domosdoshmëri politike që kuvendi jonë të nxjerrë rezolutë të re, me të cilën ne dëshirojmë që ta mandatojmë ekipin negociator, që ta mandatojmë platformën me cilën do të negociohet, kështu që kuvendi ta ketë fuqin politike ashtu. Ndërsa nën kryetari PSD-s Visar Ymeri, takimet ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbis Aleksandar Vučić i quajti private. Mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme që kuvendi Republikës së Kosovës sa më shpejt ta bëj një deklarim të tillë, në të cilin diskutimet e deri tashme i anulon, pra i shpallë të pavlefshme për Republikën e Kosovës. Sepse nëse ne vazhdojmë si kuvendi Republikës, si që thalë kryetari Ahmeti, me pushime në këtë kohë kur është intensifikuar, ja zëvën e shumë, edhe diskutimi për dialogut, e që besa edhe takimet në këtë fazë të dialogut, atëherë praktikisht edhe kuvendi, edhe Republika e Kosovës në përgjithësi, mund vendoset para një aktit të kryer. Partia Socialdemokrate ka paraqitur rezolutën për caktimin e përgjegjësive institucionale në procesin e dialogut mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, e cila nuk kaloi në seancën e fundit të sesionit veror në Kuvend. Instituti Demokratik i Kosovës prezantoi raportin për sesionin pranveror të punës së Kuvendit, ku thuhet se prafërsisht një nga 5 ligjet e parapara në agjendë janë miratuar. Qeveria ka neglizhuar Kuvendin, edhe pse 38 herë ministrat raportuan në komisione, por këtë e zbej mos pjesëmarrja e ekzekutivit në seancat plenare, thuhet në këtë raport. Kuvendi Kosovës përfundoi punën e sesionit pranveror me funksionim të paorganizuar, mungesë të madhe të korumit fizik dhe korumit në votim, si dhe me mos angazhim të deputetëve për të bërë pyetje parlamentare. Këtë pasqyrë të punës së kuvendit e paraqet raporti Institutit Demokratik të Kosovës. Ajo që ka karakterizu kuvendin ose punën e kuvendit gjatë këti sesioni, ka qenë një farë funksionimi pa organizuar i kuvendit, edhe mungesat shumëta të korumit, qoftë korumit fizik ose dhe korumit në votim, gjithse janë bajt 27 seanca, prej këtyre 27 seancave, 20 prej tyre kanë pasur vazhdim në ditë të tjera, ka ndodhë që një seancë ka vazhduar deri në 3 muaj. Artan Murati nga KDI në prezantim të raportit theksoi se kuvendi gjatë këti sesioni përmbushin 22% të agendës legislative, ose përfaqësisht një në 5 ligje që kanë qenë në agendë kanë kaluar në për të gjitha procedurat e kuvendit. Për vitin 2018, në agendën legislative e në paraport shqiptohen gjithsej 135 projekt ligje, 22 prej cilave janë bartën nga vitit 2017. Komisionet parlamentare në procedurë për shqiptim kanë edhe 55 projekt ligje tjera. Si pas Muratit, në këtë legislatur, më shumë se gjysme deputetëve nuk kanë parashtruar asnjë pyetje parlamentare. Deri më tani janë shruar gjithsej 238 pyetje parlamentare. Grupi më aktiv për pyetje parlamentare, normal grupi parlamentare prej opozitës, është Lëvizja Vetëvendosje me 79 pyetje parlamentare, pasuar prej LDK-s me 64 pyetje, PDK-s me 34, PSD-ja me 31, AK-14, Nisma 13, Lista Serbe edhe 6 plusim nga një pyetje. Këtë vetë 61 deputet, ose pak më shumë se gjysmë deputetve, nuk kanë parashtuar asnjë pyetje parlamentare. Si pas raportit të këti instituti, gjatë këti viti janë bajtur 12 interpelanca, që kryesisht janë thirur për Kryeministrin e vendit Ramush Haradinaj. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje kanë ftuar nga 7 interpelanca, nga të cilat 3 së bashku, dhe Partia Socialdemokrate me 1 interpelancë.
Kuvendi i Kosovës nga sot ka hapur dyert për të gjithë bashkëdhëtarët, cilët dëshirojnë të shohin nga afër hapësirën ku deputetët zhvillojnë veprimtarinë e tyre. Për shkak se kuvendi është në pushim sezonal, bashkëdhëtarët u pritën nga një numër i vogël i deputetëve. Bashkëdhëtarët tonë që punojnë në shtete të ndryshme vizituan kuvendin e Kosovës, por Halit Elshani që vjen nga Belgjika shprehu pa kënaqësi që nuk i takoi deputetët. Shumë vjen keq që nuk ka mërgjimtar, nuk ka dhe kuvendar, veç kësaj zonjës, se na më nëzishë po presim me ardhë, më nëzishë po presim pak me pas një relaksion, me na folë mire, jo ku të shkojsh dalash keq, thua se na jemi ma keq se të na jere. Ndërsa Selim Ezini, bashkëdhëtar nga Suedia, pret që deputetet e kuvendit të punojnë më shumë në të ardhmen. Është herë e parë, por na duket mirë, edhe pak normal njeri përin vetën, pak si i ngushtun këtu, mirë, parlamenti në pëlqejmë rena, televizion duket ma mirë pak se ka skena dhe kanë herë që janë matë interesante mi po, mirë, në kanë informu mirë. Bahrije Mezini u shprej kënaqur që ju dha mundësia të vizitoj kuvendin. Mirë po më duket, e për hera parë që vimi këto, na pritën mirë, pa të më qefë masi që lungë të me vizituë, se e njëku më për gjithë ditë dhe në televizor e krejt. Deputetja e PDK-s Ganimete Musliu u bëri thirje të gjithë kolegve të saj deputet të vi në kuvendet i presin bashkëdhëtarët. Ftoj të gjitha ta deputet të cilët janë në Kosovë dhe janë afër Prishtinës dhe kuvendit, që tjenë sot në kuvend, ndajnë pak ku me bashkëdhëtarët, sepse është një mundësi shumë e mirë edhe për neve që ndëgjojmë nga ta. A serin e pas të dojnë. Këshillat matë mira që mund t'i marim janë këto që i marim drejt për drejt. I pranishëm ishte edhe deputeti i LDK-s Armand Zemaj, i cili tha se ka ardhur t'i pres bashkëdhëtarët dhe t'i njoftoj me punën që bëjnë. Këto vizita kontribuojnë sa do pak që t'informohen, të bashkëbisedojmë dhe të shohin edhe për sa afërmi zhvillimin e jetës institucionale në Republikën e Kosovës. Kuvendi i Kosovës do të jetë i hapur edhe nesër për të gjithë vizitorët nga diaspora. Me procesin e dialogut, presidenti Hashim Thaçi ka ndërlidhur edhe mundësitë e investimeve në Kosovë. Gjatë vizitës në Odën Ekonomike të Kosovës, Thaçi tha se me përmbylljen e procesit të dialogut Kosovë-Serbi, do të krijohen mundësi më të mira për sjelljen edhe të investitorëve të huaj në Kosovë. Presidenti i shtetit Hashim Thaçi, pas takimit me kryetarin e Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, tha se me komunitetin e biznesit kanë diskutuar edhe sa i përket dialogut me Serbin, pasi është në interesin e tyre, ashtu si kurse të çdo qytetari. Në rast eventual të arritjes e marrëveshjes historike mes Republikës e Kosovës, Serbisë për paqë, normalizim, pajtim, që do të kuptojnë edhe njohjet reciproke mes dy vendeve, të krijohet një klim e re për shtetin tonë, që dërgohet mesazhi qartë se Kosova është vend evropian, që ka rrugtim të sigurt për të antarësuar në NATO dhe Bashkim Evropian. Presidenti, ndër të tjera, ka thënë se çdo herë ka qenë i përkushtuar për krijimin e partneritetit në mes të institucioneve dhe bizneseve. Është një klim e mirë për biznes dhe investime, do të ruajmë këtë partneritet të institucioneve edhe në kadrë si presidenti vendit për të shikuar mundësit dhe lehtësuar rrethanat e biznesit në Kosovë. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, tha se komuniteti i biznesit inkurajon presidentin Thaçi për përmbylljen e dialogut final me Serbin. Ishte edhe një inkurajim nga ana e Odës Ekonomike të Kosovës, edhe nga komuniteti i biznesit për një përmbyllje në procesi shumë transheshëm, procesit të dialogut, i cili sigurisht e krijon një parakusht për një stabilitet afatgjatë vendit, dhe stabiliteti afatgjatë i vendit është i rëndësishëm si dëmës në kuptim të partneriteteve me investitorët e huaj. Vizita e presidentit në Odën Ekonomike të Kosovës u realizua për ta uruar kryetarin e ri të zgjedhur në krye të kësaj organizate, Driton Rukiqin. Në tryezën organizuar nga Oda Ekonomike Kosovës, sot me prodhuesit e sektorit të ujit është diskutuar për taksën ujore.
Kryetari Odës Ekonomike të Kosovës Berat Rukiqi tha se së bashku me klubin e prodhueseve të japin një zgjidhje faturimit për taksën ujore. Ai tha se ka pasur shumë keq kuptime të cilat padrejtësisht janë adresuar, ku sipas Rukiqit po falen borxhe me shifra të caktuara, por në fakt nuk është fal asgjë. Si Odë Ekonomike e Kosovës bashkë me partnerët ton nga shoqata, nga klubi prodhuesve, ta iniciojmë dhe tentojmë brenda një periudhe shumë të shkurtë kohore të japim zgjidhje përfundimtare. Bashkim Osmani, kryetari i shoqatës së prodhimit të pijeve alkolike dhe jo alkolike, ka thënë se këto probleme po vazhdojnë me vite. Me një udhëzim administrativ vitit mars vitit 2016, ne kemi rrimë me ul taksën që ka qenë shumë e lartë në krahasim me vendet tjera dhe kemi pajtuar bashkarisht që me taksën që është vendosë si pas udhimit administrativ 2016, të paguhet dhe të fillohet me taksën ujore të gjithë operatorët. Vllaznim Osmani nga klubi prodhueseve të Kosovës ka thënë se shumë herë kanë qenë afër zgjidhjes së problemit të taksës ujore, por ndryshimet e shpeshta në qeveri e kanë bërë të pamundur. Na kemi kërku që së paku të fillon faturimi me tarifat e reja të udhimit administrativ 2016, në mënyrë që mos të akumulohet borxhi prapë, deri sa të gjejmë një zgjedhje për problematikën e retroaktivitetit. Një diçka e tillë nuk ka ndodhur, asnjë prodhues me sa di unë nuk ka pranu fatura me shifrat e reja, dhe më thonë me çmimin e ri, për mjanisme pagus. Ndërsa prodhuesi Visar Kelmendi ka thënë se sot e 13 vjet vazhdon problemi i faturimit të resurseve të ujtë dhe legalizimit të këti sektori. Na jëna, për legalizim. Na jemi që pe pranojmë ligjen, na jemi që po dojmë me pagum buxhet qeverisë tonë dhe me he këtë shpatën e demokratit që përnarin mi kryjë tëmve. Kush është ajtë që s'pe bënë, është qeveria, është ministria, i vetëmi që e murë guximi, s'kom qare pra e thonë, është një njeri, Ramush Haradinaj, krye ministri, e murë vendimin, e soli vendimin, e preu këtë në mënyrën e ti, që unë plotësisht e akseptoj. Është raportuar se qeveria ka falur borxhet e prodhueseve të ujit rreth 60 milion euro, prodhuesit e kanë kundërshtuar këtë shifër të borxhit dhe kanë thënë se nuk është zbatuar asnjë vendim për faljen e borxheve. Duke përmend se në çatrin Oda Ekonomike Kosovës të rjeti shitësve me pakic, Oda Afarizmit të Kosovës dhe asociacionet të tjera të biznesit janë shprehur të brengosura në lidhje me vendimin e bordit të AKP-s të marrë më datën 25 qershor të këtij viti ndaj kompanisë Elkos Group si blerës i ndërmarrjes së re Famipes Prizren, duke aplikuar ndëshkimin prej 1.170.000 euro. Oda dhe asociacionet e biznesit janë shumë të shqetësuara me vendimet të tila, cilat e dëmtojnë biznesin vendor dhe njëkohësisht kryojnë imazh jo të mirë në opinionin vendor dhe ndërkombëtar, duke bërë që investorët e huaj të hezitojnë të investojnë në vendin tonë, thuhet në një pjesë të kësaj kërkese. Tutje, odat dhe asociacionet e biznesit kërkojnë nga bordi Agjencisë Kosovare të Privatizimit, Kryeministri Kosovës dhe Kryetari Kuvendit që të merret në konsiderat ky shqetësim dhe të rishqyrtohet vendimi i marrë ndaj kompanisë Elkos Group. Kjo sepse ata konsiderojnë se vendimi është i padrejt dhe është i dëmshëm për kompaninë, por edhe ekonominë e Kosovës në përgjithësi. Punëtorët e Kecit kanë bajtur sot grevë një orëshe para ndërtesës së kësaj kompanie në Prishtinë me dy kërkesa kryesore, ngritjet pagave si dhe nënshkrimin e kontratave kolektive. Nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre, ata kanë paralajmëruar kolaps energjetik. Greva e përgjithshme dhe kolapsi energjetik nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen deri në shtator, ky është ultimatumi i punëtorëve të Kecit të cilët kanë mbështetjen edhe nga bashkimi sindikatave të pavarura të Kosovës. BSPK-ja është krejt me juve. Kërkesat e juja janë legjitime, të ligjshme, në marrëveshjen kolektive, në diskutimet me qeveri. 0,5% i përvojës së punës duhet të realizohet, pa tjetër duhet të realizohet. Jo su kërse të cilët nuk e realizojnë, po aty një mesazh e çoj, që të realizohet sa më parë, që të thrasin sindikalistët, të ulen në tavolinë dhe të diskutojnë për pagën e punëtorëve.
për jetën e punëtorit, për një pak të denjitetshme, për ndryshe, protestat dhe të vazhdoje. Sot, me kaq punëtor, nesër në të gjitha distriktet do të organizojmë protesta masive. Kryetari sindikatës të Prishtinës Ahmet Hyseni ka paralajmëruar grevë të përgjithshme. Na nuk do zbrasim mrapa, do të luftojmë mos kokthim mrapa. Na kurgjo nuk po lipëm qas në atakon. Në atakon kontrata kolektive përgjithshme, në atakon rritja paga. Pra të rësye pa më garantoj që me 7 orë do të fillojmë me grevë përgjithshme, nuk do të nalmi. Edhe që me një selon për aqe ty në ndërtes se o shumë keqë me menua ata me përfitu në shpinë dikuna tjetër. Nuk kanë me përfitu, ato ju garantoj. Ndërsa nën kryetari FSP-s Fehmi Pajaziti u shpres se ka mjaft hapsir të realizohen kërkesat e tyre pa ndikuar në tarifat e konsumatorve. Tonifikum këse fare që ishë jem, besoj në realizimin e qëllimeve tona, synimeve tona, të cilat menojmë dhe aspirojmë të shkojmë shtator në grevë përgjithshme, generale, mirë po bëj apel të institucionet tona relevante, gjithësisht në këtë rast, menaxhmenti KEC dhe institucionet tona që kanë fshit e kanë privatizuar këtë rast qeveria, që gjenë gjuhët për bashkë dhe mos shkojmë deri të shtatori. Kërkesat e punëtorve të KEC-it janë të drejta, ka thënë edhe nën kryetari sindikatës së re të punëtorve të KEC-ut në gjatë Lumnica, i cili ofroi edhe mbështetje për realizimin e kërkesave të punëtorve. Dje kanë protestuar punëtorët e KEC-it në Mitrovicë. Zgjerimi i rrjetit të ngrohjes në disa lagje të kryeqytetit pritet të vazhdojë së shpejti. Qendra e qytetit, lagjet Kalabria, Ulpiana dhe një pjesë e lagjes Mati 1 janë të parat që pritet të përfitojnë nga ky projekt i zgjerimit të rrjetit. Projekti do të përfshijë edhe rehabilitimin e rrjetit ekzistues, ndërkaq shuma e mjeteve prej 14.3 milion euro janë siguruar nga Banka Zhvillimore Gjermane dhe donatorë të tjerë. Si pas drejtuesve të ngrohtorës Termokos që është bartë se realizimit të këti projektit të kogenerimit, zgjerimi rrjetit në bazë të projektit evropian përfshin pjesën qendrore të Prishtinës. Aktualisht janë në fazën e përzgjedhjes së kompanive punë kryese. Projekti ka shku deri në fazën kur disa kompani të cilat kanë bjetë në rrethën e ngusht, ato dhe dinë tonë, bile bashkë tonë dhe tëtë me gjashtën dhe dinë e Termokos, për një po dhe thasë se që kanë me punu. Pasaj o procedura Komisionit Europian për mi përzidh, ka me si e shtatorit e më të leshë funi shtatorit do të përzidh një kompani e cila do të mjene për eksplozivisht me zërimin dhe rabitimin e rritet. Zërimi rritet në bazë projektit Komisionit Europian, i cili është dikon vlerën 8.3 milion euro, përfshin përvesh pjesës qëndruar të Prishtinë, dhe më thonë në ku dje si disa ndërtesa në qëndër Prishtinë, të kanë zimë për shambë dhe është teatri komtarë, është Ministria, ku është Ministria Kulturës dhe Bujqësisë, pastaj disa objekte ofra do të thotë në pjesën qendrore të Prishtinës, në Ulpion, po do të kesh zgjerim edhe në pjesën Kalabria këtu ofër ku i kemi do të thotë lagje arabe si po quhet disa ndërtesa, edhe në pjesë të rruga B. Deri tani në rrjetin e kogjenerimit janë të lidhur vetëm 20% e banorve të Prishtinës. Por, kryetari komunës Shpend Ameti tha se deri në vitin 2023, i gjithë qyteti i Prishtinës do të jeti kyqur në rrjetin e ngrohjes qendrore. Kjo është projekti Komisionit Evropian dhe KFV-s dhe Qeverisë së Luksemburgut dhe Komunës së Prishtinës. Do me thonë, tenderet bën nga Komisioni Evropian, në bashkëpunim me Termokosin, ku ne nuk kemi vendimarin ato se kur vinë fondet. Ta shimi në fazën e riparimit të 59 stacioneve të Termokosit dhe pastaj fillon me fazën tjetër, masterplani është bërë të zgjerimit. Qytetarët e mirëpresin zgjerimin e rrjetit të ngrohjes, por kërkojnë cilësi dhe bashkëpunim me konsumatorët. Jam banore e kësaj lagje, këtu nuk kemi nxemje të qytetit, jam vetëm nxemje me rrymë, edhe sigurisht që është keq derisa s'ka nxemje qytetit, se është kogja vështërsi për banorët derisa jetojnë pa nxemje. Sa i përket pra domethënë nxemjeve të në këtë lagje, edhe pse kjo lagje është shumë e afërt me Termokosin, që 3 vite pra domethënë ne nuk kemi nxemje, edhe faktikisht bëjmë pra domethënë shpenzim të energjisë elektrike, e cila tarifat gjatë dimrit janë bukur të larta, po dhe një herë pra domethënë ngarkojmë rjetin energjetik, ku qëpesh herë për në përka këtyn nga rkesave që bohën gjatë dimnit, duhet në pasë të ndërpremi e reduktimi. Barëran është, normal që është barëran, që duhet pagesa shtes me bo, edhe për rrimë, edhe për nxemje.
Zgjerimi i rrjetit të ngrohjes është faza e tretë e projektit dhe i njëjti do të realizohet në bashkëpunim të ngushtë me donatorët të cilët e kanë financuar këtë projekt, siç është Komisioni Evropian dhe donatorët e tjerë. Një njoftim, gazetari dhe redaktori shumë vjeçari Radio Kosovës, Mus Preniqi, ka ndëruar jetë në moshën 70 vjeçare. Me rastin e vdekjes së Preniqit të ngushëllime familjes dhe kolegëve u ka shprehur Asociacioni Gazetarëve të Kosovës. Vdekja e gazetarit Preniqi është humbje për të gjithë komunitetin e gazetarëve në Kosovë. Emri i tij si një profesionist do të kujtohet për gjithmonë në historinë e gazetarisë kosovare, thuhet në telegramin e ngushëllimit të AGK-s. Gazetari Mus Preniqi ka lindur më 1948 në fshatin Hade të Obiliqit. Ai mbahet mend për punën e tij profesionale në media elektronike dhe të shkruara, në veçanti për raportimet e tij nga greva e minatorëve të Trepçës. Preniqi ka punuar si redaktor në Radio Prishtinë deri në vitet e 90-ta. Ai ka qenë redaktor përgjegjës edhe i programit në Radio Kosovë deri në vitin 2008, ndërsa së fundmi ka qenë redaktor i programit arsimor deri në pensionim. Varrimi të ndjerit u bë sot në orën 17 në Varrezat e Prishtinës. Në Maqedoni, presidenti dhe kreu i opozitës edhe festën e 2 gushtit e shfrytëzuan për të treguar se cili është më patriot. E për këtë qëllim e përdoren edhe marrëveshjen me Greqinë. Ivanov e krahason të vetën me Kiro Gligorovin e Mickovski, rikujtoj se ka qenë në gardën e Maqedonisë, por si politike e dërgoj edhe kryeministri. Dilnin në referendum për ardhmërinë në vendit. Vjetë të viktim e të pranishmëve në Krushev ishte kreu i kuvendit e as këtë vit shqiptarët nuk shpëtuan nga ofendimet. Republika Makedonia e plot. Nuk do të ishte Gjorgji Ivanov nëse nuk do të shfrytëzonte të çdo mundësi për të shaktuar reagime në opinion. Këse herë shfrytëzoi festën e Republikës për të adresuar kritikat të ashpra drejt qeverisë dhe marrëveshjes me Greqinë. Emri nuk ja përmendi asnjëherë, por mesazhin nënkuptoi se ishte për kryeministrin. Maqedonia nuk është pronë private e dikujt që të tregtoj me të, e porositi presidenti kryeministrin. Nga i gjithë fjalimi, më së paku foli për festën, por kishte kohë që të hyjë në histori dhe të kthehet në vitin 1998, kur Maqedonia vendosi ta pranoj Tajvanin, e kur presidenti atëhershëm Kiro Gligorov nuk e pranoi marrëveshjen. Situatën e atëhershme e krahasoj me atë aktuale, duke thënë se në të njëjtën mënyrë qeveria po tenton ta anashkalojë atë. Ako tajvanski dogovor beshe rezultat. Nëse marrëveshja me Tajvanin ishte rezultati dashurisë ndaj Argjendit, marrëveshja me Greqinë është rezultati dashurisë ndaj famës. Disa politikanë janë të çoruar nga reflektorët e famës dhe fama është më e rëndësishme për ta si fati i një populli të tërë. Nëse me marrëveshjen e Tajvanit u bë tentim që të redefinohet pozicioni i Maqedonisë në planin ndërkombëtar, me marrëveshjen me Greqinë redefinohet vetë shteti jonë. Nuk e pranoj këtë marrëveshje të dëmshme, BE dhe NATO nuk mund të jenë alibi për të pranuar një marrëveshje të keqe si kjo. Kjo porosi shaktoi eufori tek ata pak të pranishëm që ishin në Krushev, e më të lumtur me atë që e dëgjonin, ishin një grup i të rinjeve të cilët shfrytëzuan edhe këtë mundësi për të dërguar porosi tek shqiptarët. Organizirani od Ivanov. Fjalimi Ivanovit e irritoi ministrin Damian Manchevski dhe përfaqësuesi të tjerë të shumicës. Ai tha se e mira është që për ardhmëri nuk vendos më as Gruevski dhe as Ivanov, por populli i Maqedonisë. E popullit, kryeministri i bëri thirrje edhe një herë që të dalë dhe ta përkrah marrëveshjen me Greqinë. Dogovorot që go postignaf. Marrëveshjen që arritëm, shikuar historikisht, është shansi më i mirë dhe më i ndershëm për qytetarët e Maqedonisë. Marrëveshja është depozit në ardhmërinë e Maqedonisë që ta pastrojë rrugën e vendit ton për hyrje në NATO dhe për fillimin e negociatave për Bashkimin Evropian. Bëhemi anëtar në familjen e vendeve të NATO-s dhe BE-s, të cilët kanë zhvillim të fortë ekonomik. Me këtë marrëveshje sjellim jetë më të mirë për të gjithë qytetarët dhe ruajmë trashëgiminë e pasur historike dhe kulturore, e cila ka bërë të famshëm popullin tonë Maqedonas. Kur do të qëndrojmë parashtizës ku do të vendoset flamuri i Maqedonisë, do të qëndrojmë me krenari, për shkak se me këtë marrëveshje himni, stema dhe flamuri mbeten përgjithmonë. Marrëveshja konfirmoi dhe mbrojti identitetin Maqedonas. Marrëveshja e garanton të drejtën që të shprehemi si Maqedonas. Nuk ka më mohime.
Ivanovit i ushtua edhe një konkurrent i fort në betejën mediatike për të treguar se kush është më patriot. Ai ishte Christian Mickovski. Metodi Andonov Cento që kaže Metodi Andonov Cento thoshte që djali im nuk do rritet në një shtet pa emër, ku babai i tij ka qenë i gjallë dhe i shëndosh dhe nuk ka lëvizur gishtin që të mbrojë dinjitetin themelor njerëzor. Do të doja të drejtoj një mesazh deri të gjithë ata që thonin që jemi shumë të butë, se nuk jemi askund, se na kanë bler, na ka vendosur këtu dikush. I kemi dementuar një herë, i kemi dementuar edhe herën e dytë, i kemi dementuar edhe herën e tretë dhe do të dementojmë çdo ditë derisa nuk e kuptojnë se na kanë nënvlerësuar. Ne në këtë betejë nuk kemi hyrë që të qëndrojmë të gjyqënzuar para zyrave tona dhe të realizojmë interesa ose për ndonjë vend ekzekutiv. Kryeministri nuk e la pa i dërguar mesazh edhe Mickovskit, duke i thënë se patriot është ai që kujdeset për ardhmërinë. Patriot është ai që do ta hedh poshtë izolimin dhe amnestin për krimin, porositi Zaev. Të mërkurën brëma ka ndëruar jetë mjeshtri madh këngëtari nga Çoçako. Tenori një orë u nda nga jeta në moshën 83 vjeçare. Omazhe për nderin e kombit janë zhvilluar gjatë ditës së sotme nga ora 11 deri në orën 12 në hollin e muzeut kombëtar. Gato Çako ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në historinë e teatrit kombëtar të operës, baletit dhe ansamblit popullor. Artistit të madh Gato Çako, i cili u nda nga jeta në moshën 83 vjeçare, i bën nderimet e fundit. Miqtë dhe kolegët, por edhe politikanë bën homazhe në Muzeun Historik Kombëtar. Presidenti Ilir Meta vlerësoi kontributin e Çakos në muzikë. Dashuria me cilën ai këndoi për publikun dhe për popullin tonë janë të përjetshme dhe kjo trashëgimi do të jetë gjithmonë frymëzuese për artistët më të rinj. Është një artist i përmasave të jashtëzakonshme, por njëkohësisht dhe trashëgimia që ai po lë është e jashtëzakonshme dhe jam i sigurt që kjo trashëgimi do të jetë gjithmonë e gjallë. Sot në radhë parë duhet shpreh dhimbjen time të thellë për humbjen e tenorit më të madh shqiptar, këtij ylli të pasuar. Unë kam qenë një nga, të themi, nxënësit e Gaqos, edhe se jo direkt, po nxënës në skenë. Me thënë të drejtën, ndihem krenar, unë dhe brezim dhe shumë breza tjerë që erdhen mas nesh, që ne kemi qenë nxënës të denjë të Gaqos. Artistët i te i kalojnë epokat. Gaqo Çako ishte një i tillë që i te i kalojnë epokat. Gaqo Çako lindi më 24 janar 1935 dhe mban titullin Artisti Popullit. Tenori renditet ndër emrat më të mëdhenj të muzikës shqiptare. Ai studioi në Konservatorin Çajkovski të Moskës. Pas kthimit në Shqipëri u emërua tenor në Teatrin e Operës dhe Baletit. Dhe për... Ministri i Kulturës Kujtim Gashi, prej se ka marrë mandatin e tij, për herë të parë vizitoi ansamblin e këngëve dhe valleve Shota. Me këtë rast uroi drejtorin e këtij institucioni, Shefqet Gjocajn, për vazhdimin e mandatit të tij të dytë, si dhe për të përsëritur premtimet e bëra gjatë vitit të kaluar. Pas një takimi me dyert të mbyllura me drejtuesit e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve Shota e më pas edhe me antarët e këtij ansambli, ministri i Kulturës Kujtim Gashi u informua për sa afërmi me gjendjen e këtij institucioni. Drejtori i rizgjedhur i ansamblit Shota, Shefqet Gjocaj, i prezantoi ministrit të Kulturës ekspozitën e përhershme që është hapur në këtë institucion, hapësirën e planifikuar për arkiv të ansamblit Shota, sallën e instrumentistëve, si dhe sallën e provave të valltarëve e cila veç se ka filluar renovimin. Ministri i Kulturës Kujtim Gashi me këtë rast përsëriti premtimet e vitit të kaluar duke u premtuar sërish rritje të buxhetit si dhe formim të shpejt të arkivit të ansamblit. Po jam shumë i bindur që ansambli Shota gjatë viteve të kaluara ka qenë jashtëzakonshëm në këtë drejtim, nuk ka pasur një mbështetje të duhur financiare ose një rritje të vazhdueshme për shkak edhe të punës dhe rezultateve të suksesit të madh që kanë pasur. Dhe sot edhe në takim, edhe në bashkëbisedim, ja kom
kom të lajmë se do të kënë bugjetin në rritje për vitin 2019, varsisht edhe nga programit të cënë do të apraqesin në këshillë dhe pas të këshillë të nejnë ministri. Po ashtu, ne jemi dakordu edhe në takimet para prake që kjo institucion ka nevoj për arkivën e vetë, për shak të ruajtjes edhe të materialeve të shumë të rëndësishme, dhe sot jemi për ta konfirmu që këtë projekt do të iniciojmë si procedurë, mënyrë që shota ta ketë edhe hapësirën e arkivës. Po ashtu, ky ansambël, ky institucion i rëndësishëm kulturë ka nevojë edhe për instrumente, sepse një pjesë e tyre janë shumë të vjetra, të amortizuara, dhe besoj që bashkërisht do të gjejmë zgjidhje, mundësi edhe buxhetore që ky institucion të pajiset me instrumente të reja, të duhura sipas kërkesave dhe specifikave që na i sjellën në ministri. E drejtori i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve Shota, Shefqet Gjocaj, të cilit tashmë zyrtarisht i është besuar mandati i dytë i drejtimit të këtij institucioni, u shpreh optimist për realizimin e projekteve të premtuara nga ministri Gashi. Të falenderoj ministrin për gatishmërinë e tij, edhe ka ardhur në një kohë të jashtëzakonisht të rëndësishme për ne. Unë i thash para ministrit në takim se po ta kishim zgjedh kohën, nuk kishë gjithë kohë matë mirë, matë pashtashme më orë, për asu se ne tash i kema ato sforcimet tona për vazhdimin e punës edhe për fillimin e sezonit shumë intenziv artistik që na pret prej shtatorit. Për ndryshe, ansambli i këngëve dhe valleve Shota do të rikthehet në shtatorën, nga kur do të filloj përgaditjet për koreografinë e re e cila do të jepet premier gjatë këti viti. Ndoqët magazinën informative 21 Live News ju falendroj për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.